Zemra që rreh, zbulohet diamanti I rrallë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një diamant brenda diamantit është zbuluar sipas një kompanie në surat të Indis, një nga më të rrallët në historinë e këtyre gurëve. VD Global e quajti gurin 0,329 karatësh zemra që rreh dhe tha se ai përbëhet nga një diamant më I madh që mban brenda tij një diamant më të vogël, I cili lëviz lirisht. VD Global e quajti gurin 0,329 karatësh zemra që rreh dhe tha se ai përbëhet nga një diamant më I madh që mban brenda tij një diamant më të vogël, I cili lëviz lirisht. Sipas mediave indiane, guri në fakt është zbuluar tetorin e kaluar nga prodhuesi I diamanteve që operon nga surati në Mumbai. Ai tani I është bashkuar një grupi të vogël diamantësh natyral të ngjashëm, si PSR. Diamanti matrioshka I zbuluar në Siberi. Autenticiteti I gurit u konfirmua përmes analizave, duke përdorur mikroskop optik. Unë nuk kam parë kur diçka të ngjashme me zemrën që rreh gjatë 30 viteve të mia në sektorin e diamanteve, thot Samantha Sibley, nga grupi De Beers. Në 2019, një tjetër diamant brenda diamantit u zbulua në Siberi. Guri 800 milion vjeçar thuaj se është I paçmueshëm dhe I vetmi I këtij lloji në botë. I ashtu quajturi diamanti matrioshka, I ngjason kukullave tradicionale ruse që futen brenda njëra tjetrës.